Një, Ska ma u përdo Një gjë që më ka bërë për shtypje, pa. ka qënë që shënë në momentin që e bërë e zyrtare, Shqipëria bëhet, ka pasur një rritje të emrave, ose të personave të ndryshëm qëfshën ato figura publike, që ka pasur për plasje me të të adriatik, qoftë në rrede sociale, qoftë me deklaratat të ndryshme. Kjo do të thotë që po bëjë gjëra. Kjo dhe të thë që pa bëjnë gjëra. Dje e kisha në studio, jo më lërkë se dje Evi Kokalarin, më redi që ti nuk e kënë ndjekur, dhe unë ja bëra atë pytje, madje në studio në disa raste pata dhe përplasje me të, duke i kërkuar në disa raste, asaj, të ta thotë në bjemi në ashtu se që ti e ke. Sepse në moment që ti nuk e prezent në studio, jo, në moment që ti nuk e në studio, unë nuk lejoj di këtë të flasë, ke ishë për di këtë tjetër që sështë. Një e dyta që të cilat ti besoj e di i këtë gjuar ose ti kanë për cjel. E para, ajo të akuzon që uh, zyra ku qëndron Shqipria bëhet mm. është uh, e kushtushme 70.000 euro ku i ka gjithur parata dreti klapa e ja ka dhenë, kush i paguan zyrat, pse, pse a i shtiret si kur uh, pëmbajt me fondet e qytetarve e të tjerë me radhë. Uh, a ka një, një filter, një pastrim të fondeve se kush uh, i jetë për Shqipria bëhet në të shfarë zyra shqëndroni, si e paguan i qëranë? ky është një bashkim njërësish profesionistës të cilët janë të realizuar jetë në jetën e tyre. Mm. Nuk janë ca njërës që nuk kanë ku flenë në darkë, se nuk besoj unë të këto historit. Janë njërës të cilët janë të realizuar në fushat e vetat profesionit. Unë kam shpjeguar dhe këtu, të ju një avër para, po e shpjegoj sërishtë. Rrugëtimi është në dy faza. Faza e parë, si a ja është pje e re, saj diset mbahet me financimin e vetë themelusve, që jam unë, janë antartë e tjerë të bordit, e me rath. Dhe ky është momenti i parë. Gjatë kësaj kohë, ne po punojmë dhe po procesojt brënda kësaj jave, do të publikohet u me organizë zyrtare, sepse këtu ka një problem, ky është një shtetë që nuk e një asë i kompani serioze dhe botërore, me Paypal e me historira, edhe kalonë në shumë peripetësi. Gjatë kësaj jave, do publikohet u ku do të jetë dhe mundësia e financimit nga paltë të treta. Deri tani, Levizia është mbajtur me vetë financim të themeluzve. Tani, nëse zonja kokalari ka ndonjë një paqartësi për të arduat e mija, apo të atyre që janë themelusit, ti adresoj zyrtarisht edhe ka që thjeshtësh të gjithan me fatura. Tani, që ka shqetsuar shumë zonja kokalari, për aftësin ton paguese të zyrave. Zyra në këtë vënd kanë me mira dhe jetra mira njërës nuk që ka shqetsuar fare dhe nuk ka gjon fare kohën në televizive që ju jepni, për të shqetsuar se ku shkojnë 6 miliard euro në vitë, budget, i shtetit shqiptar. Po mirë, edhe në rrasa e ka drejt për të nëndësimi që bëmë për ju, sa po do miro, pak para që ofshin ato, mund ta dojë. Zonja, zonja Kokalari duhet shpjegoj njerë edhe nuk mere më me të se mm -hmm. nuk është, nuk e konsiderojnë. Unë po marrë shkas nga akuzat se për të dalë të përgjigjit dhe të... Dhe të... ka qënë pjesë një procesi foltore, se mbani më në tju. Do mere me me Jo, më ka qënë pjesë e asaj, po, ta Të, të bëj, të, të sëqaroj atë angazhimin edhe ato lekët së kujgjën. E këta unë dhe pra të unë flasë për ty me qënë se u përmën dhe dje dhe duatim korekte. Mund të më shumë se janë lekët e mija të gysit, të edlirës, të florit, mund të më shumë se kaqë. Janë argjuar kostët dhe zyrave, nuk është sa shta, jo, është pak më shumë. Nuk më shumë muaj. se Jo, jo, a e tha 2500 euro, nuk është 2500, me gjithë të atim është 2800. Se s'kam, nuk fshenja me faturë. Dhe nëjtë të euro që raja zyra dhe po, të Shqipria bëtë. Po, po, nuk kam në një sikletë se si janë të paguani pag... Po, janë të me bankë, po, nga ogarit e një prej themelusve dhe kjo është qatani. Ti themi, ka buri më të pasër se vetë themelusi, deri ditën që do të publikohet ogaria për të finansuar të tjere. Tani, këtu nuk ka të vëndë për debatë. Shtire që kam bështetjen Amerikanve, të kujt Amerikanve Shtire e kam bë Po ku më keni të gjuar? Ma nëzirë ndojnë sekuencë, ku e se mua? Po, po, Ore, unë nuk mere me ndrat e njërzë, asë me falgjorët. Unë mere me gjera publike. Cëtë të si janë Amerikanët që të mbështesin? Ka Amerikanë që të mbështesin? A të mbështesin në dërgomtarë? Ku shë ka pretenduar këtë ndojnë herë? Një, po të abysi pytja. E pretendon e viko kalarën, po të abysi pytja. A të mbështesin në dërgomtarët? Ka unë besoj fort që Shqipëria bëhet nga Shqiptarët, ose shbëhet nga Shqiptarët. Kaqë. Të gjitha tjera të pastaja në ndra, asë, ose Uh, FAO e letra është që i hedhin lartë e poshë njërës që nuk kanë që bëjnë një jetë, po që njerë në tjetë. amerikan tjert. Unë jam pro-amerikan, po. Kjo s'ka diskutim. Në rrasë se për të rëzuar edhiramën duhet një koalicion për të masivizuar votën apo do duhen shifra, a do bashkoeshe me shumicën qofta jo edhe me një person që drejtohet dhe që është në ngrata. Nëse ju bashkoen, gjithmon idealet të dyve. Rruga Kët në këto 4 ba, pika. Bën koalicion Berishën, shkuj. Po të, shpje, po të shpjegoj. Rruga e unë kalon në këto 4 pika që unë shpjegova, që lidhen me demokratizimin e Shqipëris. Sot që flasim, ne nuk jemi një parti politikë. Do të ndodhë të bëjemi e tiju nëse rrugës këto nuk realizohen. Nëse nuk realizohen, do të përbawemi. Unë uh, un, uh, nuk e vendosë se si ndodhë kjo histori, sepse ajo do tjetë një levizje politike e cila ka një bord dhe cila vendosë më shumit zvotash, edhe kjo do të thotë tjetë jeshtë vënd demokratik, unë si Adriatik gjithmonë do tjetë jemë kunder gjdo koalicioni me këdo i cili ka mi supe uh, barë për keq uh, përdorimi dhe keq administrimi e Shqipërisë në 32 vite. Kjo është një rrugë njerëzisht të cilët kërkojnë të vendosin tira standarte në këtë vënd. Nuk kemi dalë në këtë histori për vëndepune, asë për nojë ministri, asë për nojë 3, 4, 5 drejtori. Jo pazaret dhe kodhë kur njerëzit këtu në politik i bënin duam ka që vënde në administrat, ka përqind, ka ministri kanë marrë fund me Adriati Klapën, unë si flasë këtu në vetë parë, nuk pa. kam për ta bërkur në ngele në këto. Tërë negocimi im në këtë vënd do tjetë pari morë që do të thotë ligji për referendumet, hapja e sistemi të gjithëdhore, vota e migrantve, depolitizimi administratës të gjithëdhore. Kur nuk do kërkoj unë, asë një ministri, asë një vënd deputet, asë një nga këto histori. Kjo është një luft pak thim pasë si kur të gjithë të edhe këta që janë me mua, mm -hmm. unë do qëndroj dhe në fund në këto bindjet mjët, kaq. Por nuk kam për tikë se s'ka diskutim, janë idealistë të jasë zakon shëndë ata që janë në këtë rrugë. Shqy që nuk diskutohet fare kjo gjë, i ka i koha kësaj, koha e pazareve ka marë fund. Kjo është rrugë idealistisht, rrugë e njerëzve që me ndojnë që ky vënd duhet më në fund këtë garë. Akuza që e dhe dhe për... Nuk me A... intereson fare, or, e kuptoni ju, e kuptoni ju, qa ndryshimi ka nga një qeveri në tjetërë në këtë vënd, zero. Thuaj se zero. Nga njëherë kanë shkuar më keq gjërat. Pse? Sepse nuk është çështje që individësh po të them, është çështje e që një sistemi Këtore, që provon një demokraci, provon idiot në pushtet. Është mjafton ai të bëj vota për partin, duke i bler, duke i dhunuar me radhë dhe bëhet drejtori përgjithshëm diku. Kjo duhet marr fund. Dhe kjo do të marr fund. Do të marr fund.